Përshëndetje të gjithve. Kjo është pjesa e dytë e librit Fundi i botës tënde nga Adja Shanti. Pa humbur kohë po futem në këtë kapitull të tretë, titulluar E kuptova, e humba. Ka një metaforë që më pëlqen ta përdor për të përshkruar udhëtimin nga zgjimi i paqëndrueshëm në qëndrueshmëri. Ajo e një anije raketeje. Një anije rakete merr një sasi të jashtëzakonshme shtytjeje dhe një sasi të jashtëzakonshme energjie, si për të zbritur nga toka dhe më pas për të thyer fushë në gravitetit ndërsa udhëton nëpër qiell dhe përfundimisht në hapësirë. Nëse ka karburant mjaftueshëm në raketë dhe ajo largohet mjaftueshëm nga toka, ajo përfundimisht mund të shkojë për të i fushës gravitacionale të planetit. Pasi raketa është për të i fushës gravitacionale të tokës, toka nuk ka më fuqin për ta tërhequr atë poshtë. Si një metaforë, ne mund të mendojmë për strukturën egoike ose atë që unë e quaj gjendjen e ëndrave, si toka në këtë rast. Gjendja e ëndrave ka një forcë gravitacionale, ka prirjen të tërheqë dijen në vetvete. Kjo forcë gravitacionale është me të vërtetë ajo me të cilën po përballemi gjatë gjithë udhëtimit shpirtëror. Zimi është çlirimi nga kjo forcë gravitacionale. Fillimisht, mund të jetë thjesht largimi nga gjendja e ëndrës. Zimi nga gjendja e ëndrës, unë dhe veçimi dhe izolimi. Por, për shkak se jemi zgjuar, nuk do të thotë që vetdia ka kaluar tërheqjen gravitacionale të gjendjes së ëndrës. Nëse nuk kemi shkuar plotësisht për te i kësaj fushe gravitacionale, do të tërhiqemi drejt përvojës së unë dhe perceptimit të veçimit. Kjo krijon atë që unë e quaj fenomenin e kuptova, e humba. Njerëzit e raportojnë se kanë një uri të mahnitshme për të vërtetën, por më pas, të nesërmen, javën tjetër, muajin tjetër, vitin e ardhshëm ata ndjejnë se kanë humbur atë. Është si një anije rakete që u largua nga toka. U fut disa milje në atmosferë dhe më pas i mbaroi karburanti. Dhe tani, ajo po të rishet përsëri drejt tokës. Përdorimi i metaforës së anijes raketore është një mënyrë të menduarit për procesin e zgjimit. Momenti i zgjimit të vetvetes. Kalimi nga gjendja e ëndrës në realitet nuk është një proces. Gjithmonë ndodh spontanisht. Por si që thash, përbërja e egos kërkon kohë. Ndërsa momenti i zgjimit është i menjëhershëm, ekziston një proces që shpaloset më pas. Procesi i tij kalimit të forcës gravitacionale të gjendjes së ëndrave. Unë jam zgjuar, por... Njerëzit vinte unë, thot Adja, gjatë gjithë kohës dhe thonë. Adja, unë jam zgjuar, por... Sigurisht, sa po thonë, por, unë si mësues e di që ata nuk janë zgjuar në këtë moment. Ata mund të kenë pasur një moment kur kanë thyer kufit e dualitetit dhe të vërtetën e perceptuar, por ata nuk kanë përjetuar një zgjim të qëndrueshëm. Ata nuk janë zgjuar tani me pak fjalë. Për sa i përket zgjimit, gjithçka që ka rëndësi është pikërisht këtu dhe tani. Ajo që ndodhi dje, nuk ka shumë të bëj me atë që po ndodhë sot. Pyetja nuk është, a kam pasur një zgjim. Pyetja është, a është zgjimi zgjuar këtu dhe tani? Kur dikush vjen tek unë dhe thot, Adja, pata një zgjim. Gjëja e parë që dua të sqaroj me atë person është, nëse mendja e ka zgjedhur tashmë zgjimin apo jo. Sepse nëse personi thot, unë, si ego, si një unë që kishte një zgjim, ky është vetëm një tjetër iluzion. Nëse është një zgjim i vërtet, ne e dim se nuk është unë që është zgjuar. Zgjimi u zgjua nga unë. Shpirti u zgjua nga identifikimi i tij me egon. Egoja nuk zgjohet. Unë nuk zgjohet. Ne nuk jemi egoja. Ne nuk jemi unë. Ne jemi ata që janë zgjuar ndaj egos dhe unë. Ne jemi ajo që është zgjuar për botën, dhe ne jemi e gjithë bota gjithashtu.
kushtjet kjo nga perspektiva e vërtet. Si mësues, thot Adja, dua se pari të zbuloj nëse dikush po pretendon sinin nga pikpamja e egos. A beson me të vërtet personi se unë, si vetja, është zgjuar? Natyrisht, në gjuhën konvencionale ne përdorim terma si unë dhe vetja, kështu që është shumë në rregull të përdorim këto lloj fjalësh. Megjithatë, gjëja e parë që përpiqem të sqaroj si mësues dhe gjëja e parë që mendoj se të gjithë duhet të sqarojnë brenda vetes është se nuk jam unë ai që është zgjuar. Zgjimi u zgjua nga unë. Ose, siç më pëlqen të them ndonjëherë, është ndriçimi që ndriçohet. Nuk është unë ai që ndriçohet. Nuk është personi që është i ndriçuar. Është ndriçimi që ndriçohet. Kjo mund të jetë e vështirë për të kuptuar derisa dikush ta përjetojë vetë atë, por sigurisht gjithë spiritualiteti i tillë është. Gjithçka duhet verifikuar për dhe në vetveten. Ky fenomen e kuptova, e humba, është mundim, si të thuash, midis natyrës sonë të vërtet dhe ndjenjës sonë të imagjinuar të vetvetes. Kjo do të thotë se vetdia jonë nuk është ende për të i fushës gravitacionale të gjendjes së ëndrrës së egos. Dhe kështu, ne luhatemi midis natyrës sonë të vërtet dhe ndjenjës sonë të imagjinuar të vetvetes. Kjo mund të jetë shpesh qetësuese dhe mund të ndihet skizofrenike në një farë mënyre. Ne kemi parë realitetin më të thellë të gjërave dhe më pas e gjejmë veten përsëri në gjendjen e ëndrave. Një pjesë prej nesh ende e di realitetin më të thellë. Një pjesë prej nesh e di se struktura egoike nuk është e vërtetë. Një pjesë prej nesh e di se çfarëdo që mendja jon beson, çfarëdo interpretimi që bën, nuk është gjë tjetër veçse një ëndër në mendje dhe trup. Por forca gravitacionale e gjendjes së ëndrrës mund të jetë ende shumë e fortë. Edhe pse e dim të vërtetën e qenies sonë, ne ende mund ta gjejmë veten duke besuar në ego. Ndërsa ne mund të dim se një mendim nuk ka vlefshmëri, është absolutisht i pavërtetë, ne mund ta gjejmë veten duke besuar në të gjithsesi. Para se të zgjoheshim, ne ose i besuam një mendimi, ose nuk i besuam një mendimi. Kjo është gjithçka që dinim. Ishte njëra apo tjetra. Por pas një shikimi të shkurtër të zgjimit, gjërat mund të bëhen shumë të çuditshme. Ne mund të besojmë një mendim dhe të mos besojmë një mendim në të njëjtën kohë. Ose mund të veprojmë në një mënyrë që e dim se nuk vjen nga vizioni i pandar që kemi parë. Është sikur të ndihemi të detyruar nga forcat e brendshme që nuk i kuptojmë, të sillemi në një mënyrë që e dim se nuk është e vërtetë. Ka shumë shembuj të këtyre llojeve të përvojave. Nëse e njihni veten në këtë fenomen, mund të them vetëm se është shumë i zakonshëm. Kjo nuk do të thotë se nuk është konfuze. Shpesh ndihet sikur keni bërë një kërcim të madh prapa, se jeni transferuar. Si mund të besosh një mendim dhe të mos besosh një mendim në të njëjtën kohë? Si mund të bësh një bisedë me dikë, të thuash gjëra që vijnë nga egoja, të dish se nga vijnë, por t'i thuash gjithsesi? Kjo është shumë shqetësuese. Në këtë pikë, shumë njerëz do të supozojnë se disi kanë bërë një gabim, se diçka ka shkuar t'mirësisht keq. Por ajo që është e rëndësishme të dini, është se asgjë nuk ka shkuar keq. Nuk është bërë asnjë gabim. Kjo është vetëm faza tjetër në zgjimin e dikujt. Është falosja e radhës. Është e rrallë kur zgjimi fillestar i dikujt përfundon në zgjim të vazhdueshëm. Ndodh, por jo aq shpesh sa lloji tjetër i zgjimit, në të cilin realizimi ynë luatet. Disa mësues do të thoshin se nëse zgjimi lëkundet, atëherë nuk është zgjimi vërtet. Unë nuk jam një prej tyre, për arsye që i kam përshkruar tashmë. Nëse kemi parë të vërtetën, kemi parë të vërtetën. Pavarësisht nëse kemi parë për 2 sekonda apo për 2000 vjet, është e njëjta e vërtetë.
mesimin rritë në aksionet. Qfar bëni në këtë fazë të veçant, gjatë së cilës zgjimi lëkundet, ndizë dhe fiket si një qelës drite që dikush për e rëtullon për para dhe mbrapa dhe mbi të cilin nuk keni kontrol. Së pari, filloni të kuptoni sa zgjë nuk ka shkuar keq, se kjo është vetëm pjesa tjetër e udhëtimit tuaj. Nëse ikni nga kjo përvojë, nëse përpiqeni ta zgjidhni këtë dilemë duke vrapuar prapa dhe duke kërkuar atë vend të zgjuar, atëherë po e shmangni këtë pjesë të udhëtimit. Sapo të kuptoni se këtu nuk ka asnjë problem, do të shihni se mund të ketë ende një konfuzion dhe pak dhimbje, por është në rregull. Lëkundjet mund të jenë shumë të dhimbshme. Në fakt, është shumë e dhimbshme të veprosh në një mënyrë që e dim se nuk është e vërtetë, pasi e kemi parë se nuk është e vërtetë. Më parë, mund të kishim vepruar në mënyra që bazoheshin në të pavërtetën, por nuk e dinim, ishim plotësisht në gjendjen e ëndrave. Siç edhe Jezusi tha, fali ata, sepse ata nuk e dinë se çfarë bëjnë. Kur jemi në gjendjen e ëndrave, ne nuk dim se çfarë po bëjmë. Ne jemi thjesht duke vepruar jashtë programimit ton të thellë, por pasi të kemi parë natyrën e vërtetë të gjërave, pasi shpirti ka hapur sytë brenda nesh, ne befa se kuptojmë se çfarë po bëjmë. Ekziston një kuptim shumë i saktë, qoftë nëse po lëvizim, flasim apo edhe mendojmë nga e vërteta apo jo. Gjithsesi, kur veprojmë nga një vend i të pavërtetës, pavarësisht nga dia jonë, është shumë e dhimbshme sa kur nuk e dinim që veprimet tona ishin të pavërteta. Kur i themi dikujt diçka që e dim se është e pavërtetë, kjo shkakton një ndarje të brendshme që është shumë e dhimbshme se sa kur tham të njëjtën gjë dhe menduam se ishte e vërtetë. Pra, me zgjimin, aksionet rriten. Sa më shumë zgjohemi, aq më të larta rriten aksionet. Më kujtojt kur qëndrova në një manastir budist për një kohë. Abbases atje, një grua e mrekullueshme foli për këtë proces të zgjimit si një ngjitje shkalle. Me çdo hap që bëni, keni gjithnjë më pak prirje për të parë poshtë. Ju keni më pak prirje për të vepruar në mënyra që e dini se nuk janë të vërteta, ose të flisni në mënyra që e dini se nuk janë të vërteta, ose të bëni gjëra që e dini se nuk vijnë nga e vërteta. Fillon të kuptosh se pasojat janë bërë më të mëdha. Sa më shumë të zgjohemi, aq më të mëdha janë pasojat. Së fundi, pasojat e të vepruarit jashtë të vërtetës bëhen të pamasë. Veprimi ose sjellja më e vogël që nuk është në përputhje me të vërtetën mund të jetë padurueshme për ne. Kjo lloj përgjegjësie nuk është diçka në të cilën ne llogarisim kur imagjinojmë zgjimin. Ne mendojmë se zgjimi do të jetë një kartë për të dalë nga burgu. Fillimisht kemi një marrëdhënie me lirinë shpirtërore të zgjimit që është infantile. Ne mendojmë se liria është një gjë personale, se bëhet fjalë për ndjenjën jashtëzakonisht të mirë dhe të lirë. Por liria është shumë më e nuancuar se kaq. Nuk është një gjë personale, nuk është një blerje për ne. Ndërsa bëhemi më të vetëdijshëm, fillojmë të shohim se ka pasoja. Ka pasoja për çdo gjë, dhe ato bëhen gjithnjë më të mëdha sa më shumë që ne sillemi në mënyra që nuk janë në harmoni me ato që dimë se është e vërtetë. Kjo është në fakt një gjë e mrekullueshme. Është ajo që unë e quaj i hir i egër. Nuk është një hir i butë. Nuk është një lloj i hirit që është i bukur dhe lartësues, por megjithatë, është një hir. Ne dimë se kur veprojmë nga ajo që nuk është e vërtetë, ne vetëm do t'i shkaktojmë vetes dhimbje. Kjo njohje është një hir. Realiteti është gjithmonë i vërtetë me vetveten. Kur jeni në harmoni me të, ju përjetoni lumturi. Sapo nuk jeni në harmoni me të, përjetoni dhimbje. Ky është ligji i universit, kështu janë gjërat. Askush nuk del nga ky ligj. Për mua,
Kjo njohuri është një hir. Realiteti është konsistent. Debatoni me të, shkoni kundër tij dhe do të dëmtoj. Çdo herë do t'ju lëndoj. Do të lëndoj të tjerët dhe do të kontriboj në konfliktin e përgjithshëm të të gjitha qenieve. Por kjo egërsi është gjithashtu e bukur. Na ndihmon të orientohemi gjithnjë e më thellë në natyrën tonë të vërtetë. Ne e kuptojmë se të sillemi nga çdo vend tjetër përveç natyrës sonë të vërtetë është katërruese për veten dhe po aq e rëndësishme për botën dhe të tjerët rreth nesh. Sa më shumë ta kuptojmë këtë, aq më shpesh jemi në gjendje të korrigjojmë veten kur dalim nga kursi. Vrulli i kushtëzimit ton. Pra, pse atëherë zgjimi lëkundet? Më së shumti ka të bëjë me kushtëzimin ton. Ka zona brenda nesh që janë aq të kushtëzuara saqë në fillim asgjimi nuk është në gjendje të depërtojë ato. Si të tillë, ne nuk jemi bërë plotësisht të lirë. Një fjalë tjetër për kushtëzimin është karma. Karma është një fjalë që vjen nga lindja dhe pa hyrë në ndonjë kuptim apo shpjegim ezoterik, do të thotë shkak dhe pasojë. I referohet kushtëzimit që kemi marrë nga përvojat tona të jetës. Gjërat që jemi të predispozuar të pëlqejmë ose jo, bazuar në përvojën tonë të kaluar. Kushtëzimi ynë rrjedh kryesisht nga familja jone origjinës, jeta që kemi jetuar, situatat në të cilat jemi sjellë dhe përvojat e jetës që kemi pasur. Prindrit dhe shoqëria kushtëzojnë trupin dhe mendjen tonë me pikpamjet, besimet, moralin dhe normat e tyre. Në këtë mënyrë, ne jemi të kushtëzuar që të pëlqejmë disa gjëra dhe jo të tjera, të duam të krijojmë situata të caktuara dhe jo të tjera, të ndjekim famën ose pasurinë ose paranë ose spiritualitetin ose dashurinë. Të gjitha këto gjëra hyjnë në kushtëzimin tonë. Është paksa si një program kompjuterik. Nëse keni një kompjuter dhe ngarkoni një program në të, ju jeni duke kushtëzuar kompjuterin që të sillet në një mënyrë të veçantë. Kështu është në të vërtetë kushtëzimi tek një qenie njerëzore. Ndërmjet rrethanave jetësore dhe edukimit dhe gjithë të tjerave, njeriu kushtëzohet, ndryshe programohet të sillet në mënyra të caktuara. Do të vini re se nëse njihni mirë dikë, nëse bëheni miku ose e dashura ose shoqja e tij e madhe, do të njihni edhe kushtet e tyre. Për shkak të kësaj, ju mund të parashikoni me saktësi të madhe se si ata do të reagojnë në një rrethant të caktuar. Çfarë do të duan, çfarë nuk do të duan, çfarë do të prirën të shmangin dhe drejt çfarë do të prirën të lëvizin. Sapo të njohim kushtëzimin e njëri tjetrit, sjellja bëhet shumë e parashikueshme. Shumica e qenieve njerëzore e marrin të gjithë ndjenjën e vetvetes nga kushtëzimi i tyre. Me kuptimin e plot fjalës, ata kushtëzohen, tregohen dhe mësohen se kush janë. Nëse je i mirë, nëse je i keq, nëse je i denjë apo i padenjë, nëse je i dashur apo i padashur. E gjithë kjo është kushtëzim dhe e gjithë kjo krijon një ndjenjë të re me të vetvetes. Në të njëjtën mënyrë, ne jemi të kushtëzuar ta shikojmë botën në një mënyrë të caktuar. Ne jemi mësuar ta shohim botën me sy të caktuar. Disa njerëz mendojnë se bota është një vend i mrekullueshëm. Disa njerëz të tjerë mendojnë se është kërcënuese. Disa njerëz janë të prirur të kenë një këndvështrim liberal. Disa të tjerë një këndvështrim më konservator. E gjithë kjo është pjesë e kushtëzimit të trupit dhe mendjes. Dhe e gjithë kjo shkon në ndërtimin e një pikpamje e dualiste të jetës dhe një pikpamje e dualiste të vetvetes. Ky dualizëm është ajo që dua të them kur flas për kushtëzimin. Megjithatë, në momentin e njësimit të vërtet, shpirti ose vetdia çlirohet nga ky kushtëzim. Ajo zgjohet papritur nga vetja e saj e kushtëzuar.
sikur sjohet nga një ëndër. Vetëm kur të jemi zgjuar nga ajo vete e kushtësuar, iluzore, ne e dim peshën dhe barën e pabesueshme që është një kushtësimi tillë. Në momentin e zgjimit dhe ndoshta për mjaft kohë më pas, ndjenja se kushtësimi mund të lindë ndonjëherë apo të bëhet sërish problematik është krejtësisht e huaj. Kjo është një nga shenjat dalluese të gjendjes së zgjuar. Ndjenja që nuk mund të identifikohet më kurrë me veten e kushtësuar. Duket e paimagjinueshme që do të shkojmë sërish në një gjendje veçuese. Kjo ndjenjë e përfundimit është e natyrshme brenda gjendjes së zgjimit. Megjithatë, shumica e madhe e njerëzve që përjetojnë zgjimin, në një moment do të gjejnë që kushtësimi i tyre të lindë përsëri. Sigurisht, zgjimi fryn një sasi të madhe të kushtëzimit e nxjerr jashtë sistemit, por të gjithë janë të ndryshëm për sa i përket asaj se sa është shtetur jashtë sistemit. Për disa njerëz, 10% e kushtëzimit të tyre do të shpërthehet, për të tjerët do të jetë 90%, për të tjerë do të jetë diku në mes. Është e vështirë të thuhet pse zgjimi ndikon në kushtësimin e një personi në një mënyrë dhe në një person tjetër në një mënyrë tjetër. Mund të bëj spekulime dhe të futem në diskutime metafizike për ato që mund të ndodhë, por në fund të fundit arsyeja nuk ka rëndësi. Sido që të jetë, ne kemi të bëjmë me atë që kemi të bëjmë. Është e qartë se çdo qenie ka një tjetër lloj trashëgimie karmike. Çdo person ka një ngarkesë karmike të ndryshme që ai ose ajo mbart, dhe nuk bën mirë të ankoheni për ngarkesën tuaj karmike, pavarësisht nëse e perceptoni atë si më të madhe apo më të vogël se dikujt tjetër. Është ajo që është. Ngarkesa karmike në fakt nuk ka të bëjë shumë me nëse ne mund të zgjohemi, por mund të ketë të bëjë me atë që ndodh më një herë pas atij momenti zgjimi. Bërja e pyetjes së dur. Kur zgjimi i një personi lëkundet, ai ose ajo shpesh pyet si të qëndroj në gjendjen e zgjuar. Kjo sigurisht po bën pyetjen e gabuar. Në spiritualitet, është e rëndësishme që të bëjmë pyetjet e dura. Të pyesësh veten se si të qëndrosh në gjendjen e zgjuar është një gjë krejtësisht arsyeshme për të bërë, por vetë pyetja lind nga gjendja e ëndrrës. Shpirti nuk e pyet kurrë veten si të qëndroj brenda vetes. Kjo do të ishte qesharake. Thjesht nuk ka kuptim, duke ardhur kjo nga natyra e vërtetë e gjërave. Ajo që ka më shumë kuptim më është të pyesësh se si ti e çndriçon veten. Çfarë është ende duke u mbajtur? Çfarë është ende konfuzuese? Cilat situata në jetë mund t'ju bëjnë të besoni gjëra që nuk janë të vërteta dhe t'ju bëjnë të shkoni në kontradikta, vuajtje dhe ndarje? Çfarë është konkretisht ajo që ka fuqinë për të tërhequr vetdijen përsëri në fushën gravitacionale të gjendjes së ëndrrës? Ne nuk duhet të pyesim si të qëndroj zgjuar. Në vend të kësaj, ne duhet të pyesim si është e mundur që po e çndriçoj veten. Si është konkretisht që po e kthej veten përsëri në iluzion? Nuk ka përgjigje për këtë pyetje, pasi nuk ka asnjë arsye të vetme. Nuk ka asnjë mënyrë që njerëzit ta bëjnë këtë. Njerëzit të rishën nga forca gravitacionale e gjendjes së ëndrrës për shumë arsye, supozime të pavetdijshme dhe modele besimi që janë ende në veprim, konflikte të pavetdijshme që i mbijetuan disi natyrës shpërthyese të zgjimit dhe rindërtuan veten e tyre në forma të ndryshme kushtësimi. Procesi këtu bëhet ai i hyrjes në marrëdhëniet e dhura me veten dhe shikimi i thellë se çfarë është ajo që ju bën të ktheheni në ekstazën e ndarjes. Ju duhet filloni të përcaktoni mënyrat specifike, mendimet specifike, besime specifike që ju vën përsëri në gjumë. Kjo fazë shpalosjes pas zgjimit nuk ka të bëjë aq shumë me praktikat e ralla shpirtërore.
Një piesë madhe e kushtëzimit që shfaqet në qenien tonë, ngrihet në gjumimin dhe rënien e ekzistencës. Ne jemi në marrëdhënie me situata dhe njerëz, duke ndërvepruar me të dashurit, miqtë dhe fëmijët dhe gjithë të tjerët. Është kjo pëlhurë e rëndë e jetës, ku goma shpirtërore godet rrugën. Ajo që kërkohet është gatishmëria për ta lënë jetën të ndikoj tek ju, për ta lënë veten të shoh kur jeta ndikon tek ju, për të parë nëse kaloni në ndonjë lloj ndarjeje për këtë, nëse hyni në gjykim, nëse hyni në faj, nëse hyni në duhet ose nuk duhet, nëse filloni të drejtoni gishtin diku tjetër, përvetëse në veten. Është duke u përballur me faktin se i vetmi person që mund të na bëjë të vuajim, që mund të na bëjë të keq kuptojmë iluzionin dhe ndarjen, që ka kaq shumë fuqi, jemi ne. Asgjë në mjedisin e jashtëm nuk na bën të humbasim ndjenjën e gjendjes së zgjuar. Askush që takojmë, asnjë situatë me të cilën përballemi, nuk ka fuqinë të na bëjë që të mos zgjohemi. Ky është një nga realizimet më të rëndësishme që mund të bëjmë. E gjitha është një punë e brendshme. Është e gjitha diçka që ne i bëjmë vetes, gabimisht, pa e kuptuar dhe shpeshherë pa vetdije. Ndryshimi këtu është se nëse jemi zgjuar me të vërtetë, ne kemi një marrëdhënie shumë pak personale me gjithë këtë kushtëzim karmik të mbetur. Parasimit, kushtëzimi ju shihej si jashtëzakonisht personal. Kushtëzimi ynë na përcaktoi. Ne morëm ndjenjën e vetvetes nga kushtëzimi ynë, nga vetja jone reme, nga besimet, opinionet dhe dëshirat tona dhe të gjithë të tjerat. Para asimit, ne ishim të përfshirë në gjendjen e ëndrrës dhe gjendja e ëndrrës na përcaktoi. Pasi zgjimi ka ndodhur, nëse është i vërtetë, nëse është autentik, kuptojmë se edhe nëse iluzionet vazhdojnë, ato nuk janë personale dhe nuk na përcaktojnë. Kjo është në avantazhin ton më të madh. Është shumë e lehtë të punosh me diçka nëse ndjenja jone vetvetes nuk përcaktohet për isaj. Është shumë pak e frikshme. Sa po të ketë perceptimin nga gjendja e zgjuar se karma e dikujt është jo personale, që nuk ka të bëjë me asnjë vetvete, asnjë trup, asnjë person, situata e dikujt është shumë më e zbatueshme. Ne kuptojmë se ajo që po përjetojmë është iluzore, se ka të bëjë me një moment të keq kuptimit. Është sikur të jesh në një makinë, duke lëvizur në autostradë dhe pa pritur as të heqë këmbën nga gazi. Momenti kur të shkëputet këmba nga gazi është një metaforë për zgjimin. Kjo makinë nuk më përcakton mua. Ngarja në këtë makinë nuk më përcakton mua. Këmba im në gaz nuk më përcakton mua. Se ku kjo makinë po shkon nuk më përcakton mua. Mjedisin për të cilin po udhëton nuk më përcakton. Asnjë nga këto nuk ka të bëjë me atë se kush unë jam. Kjo është ajo që zgjimi zbulon. Kur zgjohemi, nuk po ushqejmë më ekstazën e ndarjes. Ne nuk pompojmë më energjinë atë. Por, edhe nëse nuk e vendosnim më këmbën përsëri në gaz, makina ende ka vrull. Ky quhet vrull karmik. Nuk ndalet më njëherë në shumicën e rasteve. Ka një vrull në rënje që ngadalësohet me kalimin e kohës. Thënë kështu, ne gjithashtu mund të shtojmë energji në momentin ekzistues. Ne duhet të shikojmë dhe të zbulojmë se kur hymë dhe e vendosim përsëri këmbën në gaz. Sa herë që riidentifikohemi me kushtëzimin ose karmën, sa herë që besojmë një mendim, ne po e kthejmë energji në gjendjen e ëndrrës, duke e vendosur këmbën përsëri në atë gaz. Pra, procesi pas zgjimit përfshin të mësuarit se si ta mbani këmbën larg gazit dhe të dalloni se çfarë vendos përsëri këmbën tuaj në të. Edhe pse nuk është personale, edhe pse riidentifikimi është krejtësisht spontan dhe nuk i ndodh askujt dhe nuk është faji askujt, ne ende duhet të jetojmë se si kjo ndodh.
Në këtë, vetjeta është aliat juaj më i madhë. Si që kam thënë, jeta është aty ku goma shpirtërore u dhëton rrugën. Jeta do të na tregoj se ku nuk jemi të qartë. Të qenit në marrëdhënie me jetën dhe të tjerët, na tregon qartë se ku mund të jemi ende të varur. Nëse kemi sinqeritet të vërtet, nuk do të përpiqemi të fshihemi në kujtesën e një gjendje jetës zgjuar. Nuk do të fshihemi në realizimin e absolutes. Ne do të dalim nga fsheja. Nuk do të rëmbejmë asnjë gjë. Ajo që po kuptoj është se është krejtësisht e natyrshme të jesh në dukje zgjuar një moment dhe pastaj në dukje të jesh në gjumë në tjetërin. Është e natyrshme të ndihesh sikur ke humbur një pjesë të realizimit që kishe javën e kaluar, ose muajin e kaluar, ose vitin e kaluar. Gjëja më e rëndësishme është të dini se është e natyrshme. Asgjë nuk ka shkuar keq. Gjithçka sapo ka shkuar në një nivel më të thellë. I gjithë sistemi juaj po pastrohet në një mënyrë më të thellë. Tani jeni në gjendje ta shihni veten në një dritë më të qartë dhe jeni në gjendje të shihni tendencën tuaj për të shkuar në një ndarje në një mënyrë më të gjallë. Ju po shihni gjëra që ishin të pavetdijshme më parë. Ato ju të roqën, pa të pasurit një kuptimi tënd real se çfarë po ndodhte. Por tani mund të filloni të shihni atë që nuk ishte e vetdijshme më parë. Kjo që lejon që gjithçka të bëhet gjithnjë më e ndërgjeshme, është një pjesë e madhe e procesit që ndodh pas zgjimit. Përqendrimi në absolutin si një mënyrë të shmangurit njerëzimin tonë. Kjo që po mësoj, nuk duhet të ngatërohet me një plan vetë për mirësimi. Nuk është për të bërë një qenie e përsosur. Kjo ka të bëjë me shikimin e asaj që shkakton ndarje brenda vetes. Kjo është shumë e ndryshme nga synimi për të bërë një person i përsosur, sepse zgjimi dhe ndriçimi nuk kanë asnjë lidhje me të qenit i përsosur, i shenjtë apo angjëllor. Ajo që është vërtet e shenjtë është të perceptosh nga tërësia, që do të thotë të mos përçahesh për brenda. Është ajo që na përçan në brendësi që duhet të shërohet. Ajo që kërkohet pas një shikimi të shkurtër të zgjimit është ndershmëria radikale, një gatishmëri për të parë se si ne ndriçojmë veten, se si e kthejmë veten në forcën gravitacionale të gjendjes së ëndrrës, si e lejojmë veten të përçajemi. Si mësues shpirtëror, thot Adia, ti çosh njerëzit në këtë gjendje ndershmërie ose t'u sugjerosh që të shkojnë atje. Mund të jetë mjaft e vështirë. Kjo për shkak se ekziston një tendencë fort në strukturën egoike për të përdorur zgjimin si një arsye për të fshehur nga të gjitha ndarjet e brendshme. Kur unë sugjeroj disa nga gjërat për të cilat po flas këtu, si për shembull të kuptojmë se ku nuk ndriçojmë veten, disa nga studentët e mi do të thonë, por nuk ka njerëz që ta bëj këtë. Këtu nuk ka asnjë person. Egoja dhe personi janë një iluzion, kështu që në të vërtet nuk ka kusht të shikoj brenda. Nga perceptimi i zgjimit, nuk ka asnjë problem, edhe kur gjërat janë një rrëmuj totale. Nga perceptimi i zgjimit, nuk ka asnjë problem, prandaj nuk ka asnjë gjë për të bërë. Nëse e kuptoni se ka diçka për të bërë, ju jeni të mashtruar. Mund të jetë shumë e vështirë për çdo mësues shpirtëror që të kaloj përmes studentëve kështu. Ti bëj ata të ndalojnë së mbajturi fiksimin e tyre në një pikpamje absolute. Ky është një nga rreziqet e zgjimit, tendenca për të kapur një pamje të ardhshme. Ne kuptojmë pikpamjen absolute të zgjimit dhe mohojmë çdo gjë tjetër. Në të vërtetë, është egoja që fiksohet në absolute në këtë mënyrë. Duke e përdorur atë si një justifikim për të hedhur poshtë sjelljet e pandriçuara, modelet e mendimit dhe gjendjet emocionale të ndara. Sapo kuptojmë ndonjë pamje, jemi verbuar nga çdo gjë e tjetër. Prandaj theksoj se një pjesë e rëndësishme e kësaj faze të rrugëtimit është gatishmëria, përkushtimi i sinqertë për të qenë shumë i sinqertë me veten. Po, ekziston një pamje absolute,
është e vërtet që nuk ka asnjë problem. Është e vërtet që nuk ka një vete të ndarë. Është e vërtet që asnjë njeri nuk mund të bëj atë për të cilën po flas. Por unë nuk po flas për egon këtu. Unë nuk po i them egos se duhet të bëj diçka ose nuk ka nevojë të bëj diçka. Unë nuk po flas për ndonjë ndjenjë të një vete të ndarë. Ajo për të cilën po flas është vetë realiteti. Shpirti, po i flet shpirtit këtu. Realiteti është të flasësh me realitetin. Mund të duket sikur po flas me një person dhe po drejtoj një person të caktuar, por nuk jam duke e bërë këtë. Ajo për të cilën po flas këtu është e natyrshme brenda perceptimit të vetësimit. Ajo që është zgjuar lëviz gjithmonë drejt asaj që nuk është zgjuar. Ajo që është zgjuar nuk ka frikë nga ajo që nuk është zgjuar. Nuk ka frikë sepse nuk percepton asgjë si të ndarë apo diçka tjetër përveç vetvetes. Ajo që është zgjuar nuk e percepton iluzionin apo gjendjen e ëndrrës si të ndarë apo të ndryshëm nga vetja. Ajo sheh se gjithçka është vetvetja, barabart me veten. Por gjithashtu, nëse jemi të sinqertë, mund të vërejmë se brenda së vërtetës së qenies sonë ka një lëvizje të qëndrueshme drejt lirimit të çdo kufizimi, drejt lirimit të vetes nga gjendja e ëndrrës. Ekziston një dëshirë në mungesë të një fjale më të mirë kjo për të çliruar nga urrejtja, ignoranca, lakmia apo çdo ndjenjë izolimi. E vërteta e qenies sonë nuk kënaqet derisa të çlirohet nga keqkuptimet e veta, fiksimet dhe iluzionet e saj. Për të lejuar që kjo të ndodhë, si qeni njerëzore, duhet të jemi të gatshëm të jemi të sinqertë me veten. Ndërsa nuk e mohojmë ato që kemi parë, ne gjithashtu duhet të shohim se si janë gjërat, këtu dhe tani. Duhet të shikojmë, duhet të pyesim, çfarë në mua mund akoma të shkojë në përçarje? Çfarë në mua mund të shkojë ende në urrejtje, në ignorancë dhe lakmi? Çfarë në mua mund të më bëjë të ndihemi ndarë, i izoluar, plot i dhërim? Ku janë ato pika tek unë që janë ende më pak të zgjuara? Ne duhet i shohim këto vende, sepse ajo që zgjohet në ne është e dhëmshur. Natyra e saj është dashuria e pandarë, e pakushtëzuar. Nuk largohet nga ajo që është e pasqyer. Ajo lëviz drejt saj. Ajo që zgjohet brenda nesh nuk largohet nga kontradiktat në modelet ose sjelljet tona të mendimit. Nuk i largohet fiksimeve. Nuk i largohet dhimbjes, por krejt e kundërta. Ajo lëviz drejt tyre. Kjo është arsyeja pse ka shumë qenie vërtet të ndriçuar. Ata që kanë shpallur se gjithçka është mirë, se gjithçka është në rregull, që nuk perceptojnë nevojën për të ndryshuar asgjë ose askënd, janë shpesh ato që priren për ata që vuajnë, ata që nuk e perceptojnë të vërtetën. Qenjet vërtet të ndriçuara janë shpesh ata që ja kushtojnë jetën plotësisht mirëqenies së të tjerëve. Tani, pse duhet ta bënin ata këtë? Nëse çdo gjë është e përsosur ashtu siç është, nëse asgjë nuk duhet të ndryshojë, nëse gjithçka është e shenjtë dhe hyjnore pikërisht ashtu siç është, nëse gjithçka është mirë edhe kur gjithçka nuk është mirë, atëherë pse këto qenie të ndriçuara do t'ia kushtojnë jetën e tyre mirëqenies së të tjerëve? Cili do të ishte qëllimi? E po, nuk do të kishte një. Nëse shikimi absolut do të ishte shikimi i vetëm, ata nuk do ta bënin atë. Unë do të sugjeroja që arsyeja pse ka shumë njerëz që arrin kaq larg në zgjimin e tyre përfundojnë duke i përkushtuar mirëqenies së të tjerëve, është se ata nuk janë fiksuar në pikpamjen absolute. Pa mohuar pikpamjen absolute të përsosmërisë, ata janë të hapur për të perceptuar diçka më shumë. Ata janë të hapur për të perceptuar dhëmshurinë e natyrshme të vetë realitetit.
Realiteti është në proces të zgjimit të të gjithve në vetvete. Dhe kjo pjesë e figurës do të jetë shumë e vështirë për të parë nëse fiksohemi në pamjen absolute. Nëse përdorim pamjen absolute për të fshehur nga njerëzimi ynë. Njerëzimi ynë është gjithashtu hyjnor. Dhe njerëzimi ynë kërkon të deportohet përmes dhe përtej së vërtetës dhe realitetit. Që ky proces i zgjimit të plot të përmbush vetveten është e nevojshme të jesh plotësisht i sinqert. Kjo është shumë e ndryshme nga një qasje terapeutike. Ne nuk po hetojmë veten që të përpiqemi të rregullojmë gjithçka në mënyrë që të jemi të lumtur. Kjo do të funksiononte nga perspektiva e gjendjes së ëndrrës dhe do të ishte e dobishme nëse ende do të ishim në atë gjendje të ëndrrës. Por ajo për të cilën po flas, është një motiv tjetër. Është njëja e natyrës së qëndrueshme të realitetit për të zgjuar të gjithë veten në vetvete. Kjo është ajo që po bën në realiteti. Brënda jush dhe brënda të gjithve, realiteti po lëviz për të zgjuar të gjithë veten në vetvete. Gjithçka brënda strukturës sonë njerëzore do të zbulohet gjatë procesit. Ne do të duhet të dalim plotësisht nga fsheja, nga çdo gjë. Njerëzit në njerë më pyesin, Adja, çfarë do të thot kjo në të vërtetë? Çfarë duhet të bëj? Unë i them, fillo me diçka shumë të thjeshtë. Ndaloni së shmanguri gjërat. Nëse ka ndonjë gjë që është e pazgjedhur në veten tuaj, ktheuni drejt saj. Përballuni me të. Shikoj atë, ndaloni së shmanguri atë, ndaloni së lëvizuri në anën tjetër, ndaloni së përdoruri një moment simi si një mjet për të mos u marrë me diçka që mund të jetë më pak se zgjuar brenda jush. Filloni të përballeni me të, filloni ta shihni atë. Në gatishmërinë e thjeshtë për të parë veten, në sinqeritet të thjeshtë, e vërteta fillon t'i zbulohet vetes. Këtu nuk është domosdoshmërisht një përpjekje orientuar drejt teknikës. Teknika është sinqeriteti. Ne duhet të dëshirojmë vërtet të vërtetën. Ne kemi nevojë të dëshirojmë të vërtetën edhe më shumë se sa duam ta përjetojmë të vërtetën. Ky sinqeritet nuk është diçka që ne mund ta imponojmë. Është e natyrshme brenda vetë realitetit. Ky lloj sinqeriteti radikal mund të jetë i vështirë për të zbuluar për disa njerëz. Mund të jetë një surprizë që ne mund të kemi një paraqitje të mahnitshme të natyrës së vërtetë të gjërave dhe më pas të kthehemi në fushën gravitacionale të dualitetit dhe të gjejmë trupin dhe mendjen ende në konflikte të mërshtum. Kjo mund të jetë shumë befasuese, jo vetëm për njerëzit që po i ndos në brëndësi, por edhe për ata përreth tyre. Një minutë, një person i tillë mund të jetë jashtëzakonisht i mençur, dhe minutën tjetër, ai ose ajo mund të mashtrohet jashtëzakonisht lehtë. Kjo nuk është vetëm konfuze për personin, është konfuze për të gjithë rreth tij ose saj. Në fakt, kjo bën që disa njerëz të dyshojnë në natyrën e vetësimit. Dikush ka një përvojë të shkëlqyer zimi, por është ende një lloj dredhjeje. Kush kujdeset për zimin atëherë? Edhe pse i kuptueshëm, ky përfundim mund të bëhet vetëm nga dikush që nuk e kupton plotësisht procesin e zimit. Fakti është se ne mund të kemi një shikim shumë të thellë të natyrës së vërtetë të gjërave, ndërkohë që mbetemi në nivelin njerëzor shumë të konfliktuar dhe të mashtruar në fusha të caktuara të jetës sonë. Kur e perceptojmë përçarjen në vetvete, ne duhet ta përballojmë atë. Kapitulli 4. Ne vim në Nirvana nga rruga e Samsaras. Do të ishte e mrekullueshme nëse do të mund të kishim një moment zimi dhe më pas të mos kapeshim më kur nga iluzioni i mendimit. Por, si që thash, zakonisht nuk funksionon kështu.
Ne mund të kemi një realizim të thellë të natyrës sonë të vërtet, duke parë që vetë mendja është një ëndër dhe se personi që menduam se ishim, ishte një ëndër. Por kjo nuk do të thotë se nuk do të mashtrojmë më kur nga një mendim. Ka disa mendime që vazhdojnë të lindin. Unë i quaj ato mendime velkra. Ato janë ato mendime spontane që ndodhin në situatat saktuara që na lidhin. Ky lloj mendimi shkakton një identifikim pothuajse të menjëhershëm me modelin e të menduarit. Mund të jetë një mendim gjykues, një mendim që e bën dikë të ndihet i turpëruar ose i vogël, ose mund të jetë një mendim që e bën të ndihet i zemëruar ose akuzues. Realiteti që disa modele të mendimit, quajtur ndryshe ngjitse, përsëriten ende pas zgjimit, vjen si një zhgënjim për shumë njerëz. Ata mund të kenë besuar se nëse do të kishin një zgjim të vërtetë, nuk do t'i besonin më kur mendimet që i bëjnë të vuajnë. Por kjo nuk është domosdoshmërisht e vërtetë. Është e vërtetë se sa më shumë zgjimi shpirtëror të piqet tek ne, aq sa më shumë ne shohim, ka gjithnjë më pak prirje për të kapur nga mendimet. Mbaj mend që dikush pyeti një nga të urtët e mi të preferuar indian, Nisargadatta Maharaj, nëse personaliteti egoik u shfaq ndonjëherë tek ai. Ai tha, shumë rastësisht kjo. Sigurisht që po, por unë e shoh më njëherë se është iluzion dhe e hedh. Kjo ishte një gjë e mrekullueshme për të dëgjuar nga ai. Që edhe dikush me shtatin shpirtëror të Nisargadattas po thoshte se ekzistonte gjithmonë mundësia që mund të linte një tendencë vjetër e kushtëzuar. Ai thjesht e njohë atë si iluzion në momentin e lindjes së saj, dhe në atë shikim ajo u hodh me njëherë, u shpërbë. Dikush si Nisargadatta Maharaj, dikush shumë i pjekur në zgjimin e tij shpirtëror, mund të operoj si i tillë. Për të, lindi një model mendimi. Natyra e tij iluzore u zbulua më njëherë dhe spontanisht dhe u shpërbë shumë shpejt. Por shumica e njerëzve nuk e fillojnë kështu, as pas një zgjimi shumë të thellë. Në fakt, nuk është as pak e pazakont që disa nga modelet më të thella dhe më të kontraktuara të mendimit të lindin më njëherë pas zgjimit. Kjo ndonjëherë vjen si një surprizë për njerëzit. Një pjesa saj që ndodh kur zgjohemi është e pjesa e sipër me rrëmbet nga aftësia jonë për të ndrydhur, dhe ne kemi shumë të vështirë të mbajmë diçka larg. Pas një zgjimi, mund të lindin disa forma shumë të fuqishme të mendimit, gjëra që kemi shtyrë shumë thellë, që jemi përpjekur t'i mbajmë pa ndjenja. Por tani, gjithçka fillon të dalë në dritën e qenies. Nuk është as pak e pazakont që ne të zbulojmë se mendimet të caktuara kanë fuqinë të na ngulin në një gjendje të përkohshme identifikimi. Liria përmes hetimit. Në këto momente, ajo që është e rëndësishme është të shmangim atë që unë e quaj anashkalim shpirtëror. Duke hedhur poshtë mendimin, duke ignoruar faktin që u kapëm në një moment të riidentifikimi, ne shpesh përdorim gjuhë jo të dyfishta për këtë qëllim. Ne i themi vetes, oh, ky është vetëm identifikim, nuk ka rëndësi, pasi nuk ka kusht të bëj asgjë gjithsesi. Gjithçka po ndos spontanisht në fund të fundit. Kjo është një mënyrë delikate por efektive për të fshehur nga përvoja jonë. Kjo na lejon të shmangim përballjen me tendencën tonë të vazhdueshme për të riidentifikuar. Ajo që është e rëndësishme është të kesh vullnetin për t'i parë qartë dhe me ndeshmëri këto momente identifikimi. Ka shumë mënyra për t'u përfshirë në vetë tim. Unë gjeta se shkrimi ishte shumë i dobishëm për mua. Si para zgjimit, ashtu edhe për një periudhë të caktuar kohore më pas. Nëse e vija re veten duke u kthyer në identifikim, do të shkoja në një kafene me një blok letre dhe një laps dhe do të filloja të shkruaja për atë gjë.
Shkrimi për ato që ndodhi në fakt më ndihmoi të hyja në modelin e mendimit që kishte shkaktuar atë riidentifikim. Do të përcaktoja saktësisht se cili mendim apo besim më kishte kapur dhe cili ishte botkuptimi i brendshëm i atij mendimi të lindur. Për shembull, nëse bëjmë diçka që na bën të ndihemi budallënj ose në siklet, mendja jon mund të ketë mendimin: unë nuk duhet ta kisha bërë këtë, ose kjo ishte marrëzi nga unë. Nëse merrni një mendim kaq të vogël dhe filloni ta hapni atë vërtet, do të shihni më njëherë se mendimi dhe ndjenja janë të lidhura. Njëra është në të vërtetë dera për në tjetrën. Mendimi "unë nuk duhet ta kisha bërë atë apo këtë" vjen me një ndjenjë, ndoshta ndjenjën e sikletit ose zemërimit. Në këtë ne shohim botkuptimin e brendshëm të mendimit dhe se si ai na tërheq drejt identifikimit. Është e rëndësishme që ne të mos e përdorim këtë lloj hetimi thjesht si një mjet mendor. Nëse e bëjmë këtë, ne fillojmë të kuptojmë gjithçka në nivelin mendor. Problemi është se niveli mendor shpesh këputet nga niveli emocional. Ne mund të kuptojmë diçka qartë në mendjen tonë, por emocionalisht mund të jemi ende në konflikt me të. Kur ne pyesim, është e rëndësishme që ne të përdorim si trupin, ashtu edhe mendjen, edhe ndjenja, edhe mendimi. Ne duhet të shohim se cilat mendime gjenerojnë cilat ndjenja, dhe cilat mendime gjenerojnë nga ndjenjat. Është një cikël. Një mendim krijon një ndjenjë, dhe kjo ndjenjë krijon mendimin tjetër, i cili më pas krijon ndjenjën tjetër. Kur shkoja në kafene me një fletë letre dhe një laps, bëhesha shumë specifik se çfarë ishte pikërisht mendimi që shkaktoi atë moment riidentifikimi, dhe filloja të shkruaja për atë. Unë do të shikoja saktësisht se si ai mendim e shikonte botën. Për ta bërë këtë, do të më duhet të kuptoja se si ndjesha. Do të më duhet të vlerësoja atë që besimi në atë mendim specifik ishte, qoftë dënim, apo siklet, apo çfarëdo, e gjeneruar kjo në nivelin e ndjenjave. Pastaj do të hyja në ndjenjë dhe do t'i lejoja vetes ta ndjeja atë ndjenjë. Hapi tjetër do të ishte të pyesja veten për modelin e besimit të asaj ndjenje. Si e sheh botën kjo ndjenjë? Si e sheh veten kjo ndjenjë? Cili është botkuptimi i kësaj ndjenje? Ajo që fillova të shija ishte se çdo mendim dhe ndjenjë përmbante një botë në vetvete, një strukturë të tërë besimi. Ndërmjet një gatishmërie për të hyrë në ndjenjë, zbulova se ndjenja kishte një zë. Unë mund të ta dëgjoja atë zë në mendjen tim dhe do të zbuloja se kishte disa besime dhe ide specifike. Shumë shpesh ne zbulojmë se besimet dhe idesë që përmbajnë në të menduarit dhe ndjenja tona vijnë nga fëmijëria jonë. Ato mund të vijnë nga kujtimet shumë të hershme të të qenit të turpëruar, të poshtëruar, të tmerruar, të zemëruar apo të trishtuar. Nëse fillojmë të jetojmë në një mënyrë meditative, ku trupi dhe mendja janë të lidhura, hetimi ynë mund të filloj të zbuloj këto përvoja të thella të brendshme. Nuk mund të mendosh vetëm për këtë. Nuk mund të thuash, "Ky është një mendim, e di që nuk është e vërtetë dhe kështu mbaron me të." Ndonjëherë kaloja orë të tëra në kafene, duke refuzuar të largohesha derisa të kisha arritur në fund të një modeli të vetëm mendimi. E dija se nëse ai mendim mund të më fiksonte me riidentifikim, atëherë një tjetër mendim mund të më lidhte sërish. Një tjetër mendim mund ta kishte këtë fuqi gjithashtu. Sa më zgjuar bëhemi, aq më shumë dhëm riidentifikimi. Është si të të rishesh me forcë nga parajsa në ferë. Kur ndjeni sikur jeni në ferë, do të bëni gjithçka që mundeni për të çliruar veten. Kështu që unë do ta zbatoja këtë proces hetimi me shumë zell.
Do të qëndroja me të, derisa të shikoja deri në fund një moment identifikimi. Do ta dija që kisha arritur atje, kur ajo të ishte plotësisht e liruar nga sistemi im. Më është dashur të rishikoj disa modele të menduarit, ndjenjës dhe reagimit në disa raste të ndryshme. Çdo herë procesi një urive do të shkonte më thellë, duke zbuluar gjithnjëherë më shumë. Siç ndodhi, unë do të zbrisja deri në besimet, mendimet dhe ndjenjat thelbësore. Ajo që kërkoi ishte gatishmëria për t'u përmbajtur hetimit në mënyrë që iluzioni të mund të të rishej nga rrënja e saj. Është si të pastroni oborrin tuaj. Kur unë pastroj oborrin tim, kam turp të them se prirem t'i heq të gjitha barat e këqija nga pjesa e sipërme. Nga ana tjetër, gruaja im është pak më shumë e duruar. Kur ajo pret barrat, ajo i nxjerr të gjitha ato nga rrënja. Ti e di që ajo e ka bërë punën, sepse barrat e këqija nuk kriten për disa muaj. Kur unë bëj punët e oborrit, javën tjetër ka barra të tjerë që kanë dalë. Por, për fatë mirë kjo, nuk e bëra këtë në jetën tim të brëndshme. Në procesin e hetimit që po përshkruaj, e gjeta veten shumë të fokusuar. Isha i gatshëm të shkoja shumë thellë, deri në rrënjë të cilit do mendim që po shkaktonte një reagim të dhimbshëm. Nuk dua të nënkuptoj se të gjithë duhet të ndërmarrin një proces shkrimi. Secili prej nesh duhet të gjejë rrugën e tij. Ndoshta shkrimi do t'ju ndihmojë. Ndoshta hetimi i modeleve tuaja të mendimit në një mënyrë meditative do t'ju ndihmojë. Në fund fundit, ajo që është e rëndësishme është të shkosh në thelbin e procesit të të menduarit dhe ndjenjës. Vetëm atëherë mund të gjejmë besimet iluzore që po krijojnë dhimbje në momentin e tashëm. Shumica prej nesh kanë pasur momente të vështira në jetën tonë, dhe në ato momente kemi zhvilluar strategji spontane të përballimit. Kur jemi të rinj dhe ndodh një ngjarje që na shkakton më shumë dhimbje se sa mund të përballemi kokë me kokë me të, ne sjellim një besim që na lejon të mbijetojmë asaj situate. Po marr një shembull këtu. Ndoshta prindërit e një fëmije janë jo funksional. Është diçka shumë e madhe që fëmija të përballet me faktin se prindërit e tij nuk janë në gjendje të kujdesen veçanërisht për të. Kjo njohuri është aq kërcënuese për mirëqenien e fëmijës, saqë ai do të krijojë një histori më pak kërcënuese për të ndihmuar në mbijetesën e asaj situate. Në vend që të shohë se prindërit e tij janë jo funksional, ai mund të krijojë një model besimi se ka diçka që nuk shkon me atë. Në këto lloj momentesh, formimi i një modeli besimi na ndihmon të përballojmë dhe të kalojmë kohë të vështira. Ne fillojmë këtë model në fëmijëri, por mund të vazhdojë edhe në jetën e mëvonshme gjithashtu. Kur ne i kërkojmë sinqerisht këto modele besimi, zbulojmë se ato nuk janë më strategji të dobishme, ndërsa mund të na kenë ndihmuar të përballojmë situata të vështira në të kaluarën. Ato e kanë tejkaluar dobinë e tyre. Vetë mendimi nuk është një strategji e dobishme. Ti tregosh vetes ndonjë histori për çdo ngjarje, do shkaktoj gjithmonë dhimbje. Në fund të fundit, çdo formulim që bëjmë në mendjen tonë për të kaluarën ose për të tashmen, do të jetë në konflikt me jetën ashtu siç ajo është, me atë që po ndodh në të vërtetë. Kur lindin këto mendime dhe emocione, velcro, qelësi është të përballeni dhe të jetoni çfarëdo strukture besimi që qëndron në themel të tyre. Në atë moment, hetimi është praktika juaj shpirtërore. Të shmangësh këtë praktikë është të shmangësh shëzimin tënd. Çdo gjë që shmangni në jetë do të kthehet përsëri dhe përsëri, derisa të jeni të gatshëm ta përballoni atë. Të shkoni thellë në natyrën e saj të vërtetë. Përsëri, e vetmja mënyrë për të ditur se ne kemi parë natyrën e vërtetë të diçkaje, është që historia që po i tregojmë vetes publikohet.
nuk shihet vetëm si iluzion, ndjehet se është iluzion. U shpeshu them studentve që të qëndrojnë me të derisa ajo të bjerë. Zgjedhja është midis hetimit meditativ ose duke u bërë një viktimë. Kjo është zgjedhja që ju duhet. Të jeni viktimë e ideve dhe besimeve tuaja, ose t'i ndjeni ato derisa ato të largohen. Ndërmjet hetimit, ne arrim të shohim se të gjitha besimet nuk kanë vlerë të barabartë. Ajo që unë mendoj se dikush duhet të kishte bërë ose nuk duhet të kishte bërë, nuk ka asnjë vlerë. Ajo që ata bën në të vërtetë është e barabartë me ato që unë mendoj se duhet të kishim bërë. Polaritetet e mendimit balancohen vetëm kur shohim se mendimet, gjykimet dhe opinionet tona janë po aq të vërteta sa edhe të kundërtat e tyre. Nëse mendimi kundërshtar është po aq i vërtetë sa mendimi që unë besoj, atëherë gjithë struktura e mendimit shëmbet. Nëse një opinion që është i ndryshëm nga imi ka po aq të drejtë të ekzistojë sa edhe imi, atëherë është e pamundur të thuaj se cili opinion është real apo i vërtetë. Ata janë të dy të vërtetë ose jo të vërtetë. Kur e shohim këtë, ka një balancim të brendshëm të të kundërtave dhe mendimi nuk është më i polarizuar. Vetëm kur mendimi balancohet në këtë mënyrë, struktura dualiste e të menduarit humbet vlefshmërinë e saj dhe fillon të shëmbet. Kjo nuk është diçka që ne e shohim një herë. Është diçka që ne e shohim kurdo dhe çdo herë që është e nevojshme ta shohim atë. Nuk ka një gjë të tillë si zgjimi i kaluar. Zgjimi i kaluar ka kaluar. E vetmja gjë që është e rëndësishme është e tashmja. Ky moment tani këtu. A jam zgjuar për të vërtetën tani? Dhe jo vetëm në mendjen tim, por në tërësinë e qenies sime. A e shoh në të vërtetë se gjithë struktura e një botë kuptimi personal dhe një vetje personale nuk është gjë tjetër veç se një mendje universale në ëndër. Kjo është gjithçka që është e rëndësishme. Ajo që pam dje mund të ketë ose jo ndikim në të sotmen. Nëse është ende e gjallë dhe plot jetë dhe ky është perceptimi nga i cili po i shohim gjërat, mirë, ne jemi të lirë. Nëse nuk është kështu, atëherë duhet të dalim nga mohimi. Ne duhet të jemi të gatshëm të shohim se po besojmë diçka që diku po e kapim. Kjo gatishmëri për të mos anashkaluar iluzionin është shumë e rëndësishme. Mësuesi më tha se ne vim në nirvana me anë të samsarës. Ne vim të e vërteta, të liria, nga rruga e robërisë. Ne arrim të shohim natyrën e vërtetë të gjërave, duke parë natyrën iluzore të gjërave. Ne nuk arrim në nirvana duke shmangur samsarën. Ne nuk vim në parajs duke shmangur ferin ose duke u përpjekur ta anashkalojmë atë. Ne nuk arrim në qartësi duke shmangur konfuzionin. Ne nuk arrim të liria duke shmangur ato që është më pak se liria. E vërteta është krejt e kundërta. Iluzionet tona, besimet në të cilat mbajmi, janë vetë portat drejt lirisë sonë. Thjesht duhet të hymë për mes tyre, pa u kapur apo shtyrë. Ne nuk duhet t'i besojmë, por as nuk duhet të hikim prej tyre. Ne duhet ta shohim çdo moment të skllavërisë së dukshme si një ftesë për liri. Më pas, ajo bëhet një akt dashurie, një akt dëmshurie, të mos ikësh më. Çdo moment është momenti që duhet të ndodhë. Çdo përvojë që kemi është ftesa hyjnore. Mund të jetë një ftesë e gëzëndur bukur, ose mund të jetë një ftesë shumë e ashpër, por çdo moment është ftesa. Nuk mund ta theksoja më shumë këtë. Struktura dhe rrjedha e jetës sonë, nga momenti në moment, është vetë ajo që zbulon lirin. Vetë jeta na tregon se çfarë duhet të shohim për të qenë të lirë.
Ndaj është e nevojshme që të mos ikim nga jeta, që realisht të përballemi me ato që po ndodh në mënyrë të ndershme dhe në mënyrë të qëndrueshme. Kur e bëjmë këtë, arrim të kuptojmë se vërtet kemi ardhur në nirvana me anë të samsaras. Kjo nuk do të thotë që ne qëndrojmë të mbërthyer në samsara. Në vend të kësaj, ne shkëputemi nga ajo. Ne jeqim mendimet tona samsarike dhe iluzore, dhe duke bërë këtë, përfundojmë në nirvana. Zgjimi zbulon lirinë tonë të qëndrueshme tashmë të përsosur. Ajo gjithashtu bëhet baza nga e cila ne zhvillojmë mjetin, qartësinë dhe guximin për të parë çdo gjë që mund të ketë fuqinë për të na lidhur në dhimbje dhe identifikim. Me kalimin e kohës, ky shikim dhe lëshim bëhet i natyrshëm, bëhet spontan. Në fillim mund të jetë disi e lodhshme, mund të marrë mjaft kohë dhe qëllim, ndoshta edhe disa përpjekje dhe disiplinë të vërtetë. Me kalimin e kohës, megjithatë, ajo bëhet gjithnjë e më e natyrshme, gjithnjë e më spontane. Në një pikë të saktuar, ky shikim dhe lëshim bëhet aq i brendshëm saqë është pothuajse automatik. Një mendim lind dhe mund të ketë një çast identifikimi. Hetimi takon mendimin dhe ai hapet drejt lirisë. Sapo ky çlirim i brendshëm të brendësohet thellësisht, i gjithë procesi mund të zgjasë një pjesë të sekondës. Kjo është mënyra se si lëviz zgjimi. Ndonjëherë ne as nuk e dimë se po ndodh, por po ndodh. Vetdia po çliron vetveten. Vetdia po çliron vetveten pa pushim. Dhe siç kam thënë, çelësi këtu është sinqeriteti. Është gatishmëria për të takuar sinqerisht dhe me ndershmëri atë që po ndodh në trupin dhe mendjen tonë. Kjo është gjithmonë dera drejt lirisë. Një liri që ndodh vetëm tani. Dhe tani. Dhe tani. Dhe tani.